Queen YouTubera, Queen Gamer, a mistarët në Gamecast TV, unë jam Eci. Jena të lujt GTA 5, jam këtu me Ronaldo në si që shëshini. Mësë më shëf Ronaldo. Ka e këma icën pa ku hinë mas. Amo, halo e ka trupin e mirë. Dëna me gra, Ferrari në zdiqa pas ka kështu. Rypin po pjaqit ka si kur Mercedeskat. Dëna me marë Ferrarin, le Ferrarin. Edhe... Dona me testu, nashta, i qeni të e këshirë që të video, nashta ma vonë bojmë live stream, ka ora 8 e gjys, edhe ka ere nuk i nahi live stream, nashta son të bojmë, ju që i kini PlayStation 4, shafajm deri që ma kini bo ad, edhe deshta me thonë veç një lutje, mosëm shkruni menimi mesajra, kur më qoni invite për party ose mesajrë, nëse nuk ju kthej, dije se jo në zonë diqka, ose jënë të marrë me mija mesajat qështu që mos u lëndi kur du mja njësën me lujt nësë kush është online e thiri edhe u kry shumë shpejt du me ble edhe gëton edhe pjanisi me lujt po që pe marim tash këtë Ferrarin si shkë Ferrari spawn që ku është la Ferrari na dëna këto me ndreq dëna mja gjithë qatë gjyre në kuqe edhe qka është një sen që tu se që kë që tu i ndrejsh të kere nuk ka i ndrejsh që shpëdu une që shmë pelqen mu pse se a di qka të bo ta shëshini gjdo këthes borë të lohët keri po s'ka dërt ka njera është edhe mirë ku është red që tu na vyn red me prek edhe që heq që prit formula red ja që të kuqin du me marë edhe tash që të kjerë mo as nuk dona me prek as kur gjo veç dona me testu na para se me testu dona me dal një herë edhe me dal first person me këshirë që të kjerë që apo thot veç këshirëni që të detajet veç këshirëni sa mirë këta moderat marin shambull marin modelet kereve po marin prej Forza Horizon ose ato lojna tjera që jën prej më përkere edhe marin edhe ishtin që tu që kena haru më shku u shtort s'ka dërt Ferrari qeni ton këtë motore qeni ha, helikopteri jo pet deshtoj po him njëre s'kena qa me këqyrë që tu ma shumë veç po him edhe njëre mranda pe kontrollojmë ja këqyrim që të detoja qërëni mranda krom qërëni ku Ferrari shumë bukur te për e ka ndrejsh neve na vyn tash veç me testu a bon mja dhez dritat po tash na dona me kësy si kur gjatë boostin e kom dhez edhe normal se duhet me provu tash na bojmë diqka qështu që tona edhe këcejmë jere si gjatë na këcejmë me kjerë pishtujt po tash i na tu këcy me la Ferrari që bam ta shmundet, që, a e kini poqë shmundet njëri një këthes me nëzon me që të kjera para me ndoni ju që taj, pse e kanë bo që ta ka pasë të diqka mi qitë update këti kjerit po nuk e kom qitu në ato në është ta është qajo për me ndresh që të në këthes, a vesh këshyri një tash këtë këthes kër kena me hiqa që ku me ndonë u knaq e, t'ja fusim këtu ku kaloj diqka rrëtullohu ha po këqyrë një shcu Ferrarin tu adë zemër të shkele aty s'kom qka me të bo po dalim pishtujt ku hina shcu mërë ku rruga për me dal ik një ik një dhe ju dy s'u me dal në rrugë që policia me njëra harun me nalë policit mua më së këfesh që ish konforme me provu që ta me gra me dy rota po s'ka shansa veç duhet me dalë që nuk o që s'ka shansa duhet mu mësu njeri si pe këtaj volanin këtona që rrëtullohet nuk di unë s'kom pa kërë që rrëtullohet ma shumë edhe ma shpejt si që ky policia bashkë po kom qef me mjek mjekëm një sot doni
tash unë mos harroni se kam edhe boostin, veç pa ndonë boost me hin kthes. A bon atje drejt me fryna atona që tu ke. Me hin drejt na të shpi. Veç ishala qilojmë aty me hi, u ke ajo. Masuru. Që ku mbili? Frye tash, frye mos... Frye del pja tyt. Që ku ndali? A e pat? Ferrari... A që tash du me dru për fiq. Se si e kam pelqen hiq. Se vla, ton kjo bukuri e kini bo. Qështu që, ku jeni ju moderatora, ku jeni që... Qa tu bo që ky? A dhe ta fruj mjene qështu që shpejt. Kuro tu... Oooo, ma me dirota! Që bi polic, që policia tu më shtuj. Qa ashtu, pe fruj me dhe njene qështu që. Mos haroni son të komentoni nëse hi live, shumë shpejt ku me blek gëto anë, edhe shumë shpejt kena me bo live me juve në PlayStation. Aty... Ku? Ku? Që a ka bon mërë voki kjerë? Live, dëna me bo në PlayStation me juve. Dona me mbush një server se mdoket jënë përmbi 50 vetë që aty që kanë gëton se kenë një 24 ma heret kur hinë a une kenë një 24 online 80% për tynve këtu e lujt gëto a 500 mo më srutullo qëvar kjeri e kjo kjerë nuk o normal e shumë shpejt kur e bëj gëton për PlayStation 4 dona me bo live me juve. Edhe normal video do në me bo, po live i ko me dal shumë interesant, që mu pun pëlqen që të una me groa që të Ferrari. Ku, qysh po t'i prish nerva ti. Para me ndo me i gara, me që si ki... S'mu i kthes me i mëre qen mëre. Qenef. Fryje. Ale ta frujmë drejtë shtu. Huuu. Boosti për pështonë, po që kjo si kuon kjeri i pamukit vlo. Qysh po fluturoni. E të stenelë. E të stenelë. Qysh se ka bo GTA-ja që to kjere Ferrari-ja, Audi-ja, Mercedes-a, Fave-ja me pa bo GTA-ja, vetë loja GTA-ja. I shkon shumë mirë, në është ta GTA 6 i shtin me bom i shtia jo ku më kon te për mirë. Me emna, që shtu se mpa mje i ka marë, po me emna duhet mi shti. Se na pa e po emnin së nëngin, i këpa. Ba djava sa do këtaj si Ferrari edhe si Bugatti, kur si shkru në Bugatti, nuk të ngin, e këni pa. Mdo këtë që kë video është definitivisht videoja që kom bo ma shumë t'i salta me kjerë. Qërë, nuk po më gudzoj me prek as analogin në alt as posht. Ta fusim bus qështu që. Këtha u tash ku jo marrë dhune. Që ndërru s'jo, mundu me hi. A dhe in, që ku jem të eshti Ferrari në hi. Që. Shala mundu me hi që ty. Kur s'jo mi që ty. Oh. E shtinë më Ferrari në mutë. Derë më në piktujtë. Ku, veç me bus mujë me ndirë se. Kjetër që është smujë. Ma shumë i kom gra. Që ti kjeri të kështu në të avanë se. Zuka këthejet mu. Këtë u mëre? Qa ashtu. Kajre s'kom bo atë kjere po. Që, tuat me bo edhe nej video kësine. Se po mungojnë, po lypin gjinja, kini tu lyp. Po s'kom pas kohë, e kini pa edhe vetë jemë konë shumë dzonë, qështu që... Me qëtë Ferrari... Kaaa... Qëta është dëna medal për këti Ferrarit, edhe me... Me prishë se me në mutë dëna me lonë qëta. Ate bile që... Njeri... Uha... Forte kina fry. Në kanë thirë mu, me Ferrari mi ju... Prashita? Qa ashtu? Këtë?
gjishtat like atë rejni ju që e kini po që të video që e kumë grohë ma shumë që të kjerë në tavan se kështu, se që, veç kësherni, veç kështu ku i në këthe, sëre, opa! Asë një kjerë zbonë që shtu me hi. Qërma BMW, qërma BMW, ade kom BMW, ade kom BMW, X-i, ade, ade, ade. E këtë e jashtë, mera Ferrari në pëta foli, ama BMW, shijem. Se mur Ferrari në kuku, e që se i ka dalë shumë këpo, skoter. Që me BMW e bojmë një gjithë. Unë e kom një video me qëtë BMW, kësoj i ka dalë shumë shumë kë. Qërë një qëfar pami. Qërë një. Vetëm qëtu ka që si gjelbrimi shumë të malë. Nga ta. Kur ka ishtë jetër s'ko. Qërë një. Qa ka që tona. Ju kisha lut juve tonve me prek like-in. Kur gjithës ju kushton mundësisht me bove dhe share. Edhe jëmë të mundu shumë për juve. E kini po edhe vetë. Jena kun të lut një Xbox. E kum bo PlayStation, tash duhet me lutë edhe në PlayStation, e kom edhe kompjuterin, tash veç s'kem qka me ble tjetër, tonat i kena edhe me krejt du mu mledh me juve qërma këto kaltërt këto ABS-it dona mu mledh ose në kompjuter, ose në PlayStation, ose në Xbox, po mos arroni se juve në PlayStation mranda qëto 4-5 ditve kena me lujt me juve, mos arroni me bo share, like, comment, edhe priteni sonte, nese nuk boj live sonte, ku me qitë si një vlog, di qka një 10 minutë, di ka ku me shku, ku me në gjiru, nese nuk e qes vlogin ka 6, dijeni se ka 8, ku mu kon live-i, dona me provu me lujt CSGO, pecja, ju ka pëlqy herën e mramt kur ku me lujt, ju ka pëlqyj se u bëjsh a nervoz u bëjsh a CSGO, po du me lujt CSGO në me vazhdu dhe të bëhem nervoz sa ma shumë. Shijem.